Shikues të nderuar të televizionit Kombi Përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë bisedë në studio, ku do të ndalemi në një temë të nxehtë, e cila nuk është evituar edhe gjatë periudhës së pandemisë. Por fillimisht do doja të prezantoja panelin që do të na shoqëroj në këtë bisedë në studio, që janë edhe organizatorët e gjithë aktiviteteve të kësaj të këtyre ditëve, të cilat janë zhvilluar jo vetëm në Fier, por në disa bashki të vendit. Do donim ta nisnim me të ftuarit tan në studio e do të ndaleshim fillimisht tek përfaqësuesja e bashkisë së Fierit. Përshëndetje, mirë se vini. Kemi në studio zonjën Natasha Sollaku, koordinatore vendore për dhunën familje dhe dhunën e bazë gjinore pranë bashkisë së Fierit. Shëndetje. Gjithashtu me ne në studio është edhe specialistja për dhunën familje dhe të miturit në drejtorinë vendore të policisë së Fierit, zonja Enkeleda Alkanjari. Përshëndetje. Përshëndetje. Në panel kemi gjithashtu edhe drejtoren ekzekutive të shoqatës Refleksione, gazetare në profesion, mike e televizionit Kombi, pjesë e disa bisedave tona në studio, zonja Nani Luci. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Romina Pambuku, koordinatore shoqatës dhe projekti, do tjetë pjesë e kësaj bisede. Përshëndetje. Përshëndetje. Do tonim të ndaleshim fillimisht tek projekti në fjalë, për cilin zonja Ruci sigurisht që mund na jap detaje më të shumta. Faleminderit për prezantimin. Është fjala për projektin parandalimi dhunës para se ajo të ndodhë. Mbështetje për rastet e dhunës në familje gjatë dhe mbas karantinës COVID-19, të cilën e kemi përjetuar të gjithë, por më rëndë e kam përjetuar ato vajzat e gra, që pa me fatin e keq të jenë 24 orë në kontrolin dhe surdhejimin e një bashkëshorti abuziv apo të një partneri dhunues. Projekti ynë është i financuar, i mbështetur nga Ministria e Punëve të Jashtme të Republikës Federale të Gjermanisë, përmes ambasadës gjermane në Tiranë dhe synon ndërgjegjësimin e komuniteteve të grave dhe të vajzave për të drejtat e tyre për të jetuar një jetë pa dhunë. Njëkohësisht synon edhe edukimin ligjor të këtyre komuniteteve, të mekanizmit të koordinuar për referimin për të adresuar rastet e dhunës në familje, synon të bëjë një alarm sa më të fuqishme me media lokale, e cila luruan një rol shumë të rëndësishëm. Media është në të gjithë Shqipërinë dhe të gjithë botën, është një faktor i rëndësishëm që ndikon në ndryshimin e mentalitetit, në ndryshimin e normave dhe zakoneve dhe paragjykimeve gjinore, të cilat për fat të keq ende ekzistojnë në shoqëritë tona, që burri i lejohet dhuna dhe gruaja duhet i nështrohet atij, që djalit i lejohet dhuna dhe vajza duhet të mos flasi sepse është turp, sepse është stigmatizuar. Dhe për fat të keq, edhe sepse Shqipëria ka bërë hapa për para në adaptimin e legislacionit me standardet e Bashkimit Evropian, çdo vit ligjet përmirësohen, ende mentaliteti, mendësia e shoqërisë tonë, vuan nga diskriminimi ndaj gruas e vajzës dhe mbivlerësimi i palës tjetër, e cila shoqëria ndër vite ka dhe një pushtet të cilit duhet të ndajnë me pjesën tjetër të shoqërisë. Ju pa ka shumë e prekët atë pjesë që unë do doja të ndalesh, ndryshimet ligjore, cilat kohët e fundit kanë qënë shumë ta në favor të grave cilat janë të dhunuara. Si e keni parë të zbatimin e tyre? Projektin në të cilën sa po e prezentova shkurtimisht Elbi, po zbatohet nga Refleksionet në 12 bashkit të vendit. Është një segment i qëndrueshëm, po thua se po zbatohet në 1/4 në bashkive në nivel kombëtar dhe konstatojmë që ligjet nuk njihen, nuk dihet që përdunën ka ligje përkatëse, të cilat duhen njohur, sepse vetëm kështu denoncimet, raportimet, do kemi bazë ligjore dhe viktimat e tyre, ato që raportojnë dhe imu të sigur të që do gjenjë në sigje. Unë më thash në kryet e herës të bisedës tonë, që legislacioni sa shkon dhe bëhet ma për standardet të bashkimit Europian, ndjekësit tanë e dim që Bashkimi Evropian është yndu polar i Shqipërisë, asaj drejt të cilës ne kërkojmë të shkojmë, dhe që Shqipëria është në fazën e pritjes në padurim të hapjes së negociatave. Dhe në këtë kuadër, ligjvënësi, ligjhartuesi përpiqen që edhe legislacioni kundër dhunës në familje, kundër dhunës me bazë gjinore, se gratë dhe vajzat kanë të gjinin dhe nuk janë burrë djem,
të bëjnë adaptimin e ligjeve. Keni parë ajo që ka ndodhur më fare që po ju pres fjalën, ajo që ka ndodhur deri tani është që është përmirësuar ligji kryesor në këtë fushë, që është ligji mbi masat kundër dhunës në familje, në marrëdhënie familjare. Ka ndryshime pozitive, të cilat së të gjitha palët duhet i njohin. Që nga viktima deri tek mekanizmi i koordinuar referim në çdo bashki, i cili është çelësi, institucioni kyç që mundëson që një viktime të jetë në shërbime, që ajo të rehabilitohet, që ajo të reintegrohet në shoqëri. Kaluam pak a shumë bisedën tek Natasha tashmë, sepse rastet e referimit sigurisht që kaluam pranë bashkisë Spirit. Si ka qenë kjo periudhë, bazuar edhe në projekte në fjalë periudha e pandemisë? Atëherë, bashkia Fier punën e saj ka të fokusuar si në parandalimin e dhunës, dhe parandalimi i rasteve të dhunës bëhet në përmjet procesit të aktiviteteve sensibilizuese. Aktualisht, jemi edhe në fushatën 16 diktore të luftës të dhunës në familje dhe asaj me bazë gjinore, ku në kuadrë të këture 16 ditve, se cila bashki organizon aktivitete dhe bashkia Fierë, si kunder e përmanda si çdo bashki organizon aktivitete 16 dit nga data 25 nëntore, cila përkone dhe me ditë ndërkombëtare të eliminimit të dhunës ndaj grave, do më thënë të dhunës në familje dhe dhunës në bazë gjinore, dhe në përfundim dhe përfundoj në datën 10 dhjetore, cila përkon me ditën e drejtave të njerëzit. Në harku kohor për 16 ditësh, Bashkia Fier ka organizuar dhe planifikuar aktivitete të ndryshme me bazë, siç e përmenda edhe më sipër, sensibilizimin. Dje është organizuar një aktivitet në pedonalen e qytetit të Fierit, ku janë shpërndarë materiale informuese, broshura, se si viktimat e kalimtarve të rastësishëm, se si viktima të nxitet për të raportuar, për të denoncuar dhunën, por jo vetëm viktima në këtë rast, edhe njerëz të tjerë, të cilët hasin një formë dhune të ndryshme kundrejt të afërmëve të tyre, familjarve, miqve apo mikeshave të tyre, ti nxisin ose ti jeni ata personi që e raporton edhe denoncon dhunën në familje. Do të ndalesh e vetën tek raportimi apo edhe ecja përpara këtij procesi për ta zgjidhur? Patjetër, hapi i parë është raportimi, edhe denoncimi. Në momentin që një viktim i drejtohet një institucioni, qoftë policisë, qoftë institucionet të policisë apo bashkisë Fier, situata atëherë do të jetë më ndryshe, pasi rasti do të referohet në të gjitha anëtarët e mekanizmit të referimit, edhe do të menaxhohet sipas vlerësimit të nevojave që ka paraqitur viktima e dhunës në familje. Duhet të ndalesha pak edhe tek menaxhimi. Okay, vazhdo, s'ka gjë. Po, nëse kishe diçka shkurt. Tek menaxhimi i rasteve të dhunës në familje, ne jemi një institucion që kemi kontakt drejt për drejt me viktimën e dhunës në familje, dhe personi përgjegjës që bën vlerësimin apo intervistën me viktimën jam unë, pasi bëhet vlerësimi, fillohet edhe vendosen ose vihen në DNI personat antarë të mekanizmit të referimit, të cilët marrin pjesë edhe grumbullohen për t'i dhënë ndihmat konkrete rastit që është paraqitur. Po, kjo është... Unë të rëtështë të diçka, visi ndjesë që po, më gërdyj, ju më pyetët për legislatorin dhe për ligjet. Dua të them për të nëndjekur edhe ata që po shohin programin tuaj, që ligji i amenduar, që hyri në fuqi në korrik në vitin 2018, dhe që një prej përqasjeve të tij sapo është zbotuar, sapo është zbotuar në fletore zyrtare dhe është bërë publik, është një hap shumë pozitiv, apo jo Natasha, se patjetër. Ligji letson detyron dhunuesin të dalë nga shtëpia, dhe jo viktimën e tij bashkë me fëmijët e saj, ti që përqasja e ligjit që jeton pothuajse në fletë banesë. Përqasja e ligjit është në favor të viktimës, në favor të grave, të vajzave dhe sidomos të fëmijëve. Dhe kjo është një gjë për të përgëzuar, sepse është një hap cilësor në
legislatorin e përmirësuar. Gjithsesi kjo mbetet në fazën se si do të zbatohet në pas ligjin e të tjerë. Besoj që do ketë në akte në ligjore për të siguruar infrastrukturën e duhur që ndryshimet ligjore pozitive të zbatohen. Natasha tha për menaxhimin e rasteve të dhunës që mekanizmi është në krye të këtij procesi. Unë deja të sjell në vëmendje dhe të prezantoj që projekti ynë, një nga komponentët e rëndësishëm, ka mbështetjen psikologjike të rasteve të dhunës gjatë të karantinës, e tham edhe në krye të emisionit tonë, sepse viktimat e dhunës gjatë karantinës janë të panjohura. Askush nuk ka shifra të sakta për arsyet e ditura, të mbyllura 24 orë. Fakti që dhuna është rritur është zbuluar gjatë bisedave tona në 12 bashki. Në Shkodrë për shembull, dhuna kishte të dhëna nga shoqëria civile që ishte rritur 60% gjatë periudhës pandemisë. Gjatë po, karantinës. Pandemia për fakt që i vazhdojnë. Të dhëna nga linja kombëtare Këshillit për gratë e vajza të shmojnë që janë 972 telefonata më shumë se njëta periudhë e vitit kaluar. Dhe unë e sjell në vëmendje këtë gjë që gjatë karantinës dhe tani që po vazhdon pandemia dhe situatat nuk janë ende të përmirësuara, të gjithë aktorët lokal bashkë me shoqërinë civile, ne kemi një ekspertë në fushën e psikologjisë, që në të 12 bashkit komuniteteve të grave me së cilave mund këtë patur dhe viktima të dhunës gjatë karantinës, u ka ofruar mënyra se si mund të mposhin stresin, pagjumësin, frikën, depresionin që shumë rrezikshëm, ankthin, anoreksinë e tjerë. Por do të thotë ndërprisja pasi kaluam tek 12 bashkitë për të kaluar fjalën Rominës, si e keni parë këtë fenomen dhe zbatimin e këtij projekti në 12 bashki aty ku ju keni punuar dhe vazhdoni të punoni gjatë kësaj periudhe? Përfitoj nga rasti që jam këtu sot për të vënë në dukje që situata në 12 bashki ka qenë pak e agravuar, ka patur plot raste dhune, nga ajo që kemi parë dhe duke zbatuar aktivitetet tona në për 12 bashki. Ajo që dua të theksoj, sot është një fenomen që për vajzat e reja, dua të bëj një thirrje për të gjitha vajzat e reja dhe brezin tim, që të jenë më të pavarura dhe të jenë në kërkim të pavarësisë të tyre. Dua të theksoj që për të qenë më të pavarura, vajzat e reja duhet të jenë në kërkim pune. Kemi patur raste që vajzave të reja ju është ofruar punë dhe ato e ka neglizhuar. Dua të theksoj që pavarësia ekonomike dhe pavarësia e gjitha vajzave është për të qenë sa më larg dhunës. Ky është një fenomen që është vënë re gjatë takimeve tuaja? Po, gjatë takimeve tona në 12 bashki. Dua të theksoj gjithashtu dhe të bëj një thirrje për brezin tim dhe vajzat e reja që të bëjnë sa më shumë punë vullnetare. Duke marrë parasysh që vullnetarizmi në ditët e sotme është që në një nivel të pakët. Unë jam 23 vjeç dhe kam filluar për të qenë këtu sot, kam filluar punën time me shumë punë vullnetare. Duke bërë punë vullnetare, ato rrisin kapacitetet e tyre në mënyrë që nesër dhe pas nesër të jenë të afta për veten e tyre. Ndoshta tek vullnetarizmi do të jemi pak më shumë sepse për vende pune nuk është në dorë të vajzave të moshës. Ka patur, kemi patur raste, kemi hasur goxha raste të cilat viktimave ju është ofruar, ju janë ofruar punëra të ndryshme dhe për shkak të tyre, për arsyet e tyre personale e kanë neglizhuar për oraret e papërshtatshme, për arsye nga më të ndryshme, e kanë neglizhuar. Ndoshta pjesa më e madhe janë me fëmijë apo kanë edhe problematika të tjera. E theksova pak më parë, për arsye të ndryshme, por që në momentin që një viktimë është në rast të rrezikshëm, në rast dhune, mendoj që puna nuk duhet neglizhuar në asnjë lloj mënyre. Ju bashkë me anin gjatë kësaj periudhe keni qenë 12 bashki. Nëse do ta kategorizonit një bashki të kuqe për sa i përket rasteve të dhunës dhe referimit të saj, cila do të ishte? Nuk dua të veçoj asnjë bashki, sepse secila bashki nga këto të 12-ta që ne kemi bërë aktivitete të ndryshme kanë specifikat e veta. Ndoshta në 12 bashkitë ajo që kemi bërë është që ka një ndërgjegjësi të pakët për të drejtat e grave që duhet jetojnë pa dhunë dhe që frika po themi të pakët të shoqërisë në përgjithësi mentaliteti ekziston akoma. Domethënë ka një heshtje lidhur me raportimin e dhunës dhe ende për fat keq që dhuna konsiderohet diçka private dhe jo një fenomen shoqëror.
Në kuadër të projektit tonë, ne kemi prodhuar këto materiale që janë këtu, kemi prodhuar një broshur me informacion të plot, mosesht, gryezëri, drejtuar grave dhe vajzave dhe gjithë shoqërisë, dhe një flet palosi ku themi stop dhunës dhe japim gjithë burimet e ndryshme të informacionit dhe gjithë mundësit që një grua e cila në rrethana të kushte mbyllur 24 orë me burin dhunues, duhet pa tjetër të drejtohet diku që të shkutojnë nga puna. Dhe dera kryesore është policia në pjerë të kënë kërida. Besu se është pikërisht dera e policisë dhe numri kontaktit të drejtorisë policisë për sa i përket referimit rasteve të dhunës dhe ndërveprimi i parë me një institucion të rëndësishëm, si që është policia, për rastet e dhunës në familje. Si kanë qënë shifrat, ndoshta jo, për si kanë qënë kontaktet gjatë kësaj periude pandemie për sa i përket rasteve të dhunës në drejtorinë e policisë Fierit? Atëherë, dihet që policia e shtetit është një ndër institucionet kryesore, kyçe e mekanizmit të referimit të rasteve të dhunës familje, dhe kryesisht qytetarët trokasin fillimisht do më thënë në derën e policisë. Dihet edhe fakti që policia është 24/7 në shërbim, edhe në periudhën e karantinimi, do më thënë policia ka qënë absolutisht në punë, vëmendja ka qënë më e shtuar, sepse duke qënë se pritësnim që të kishte shtim të rasteve, absolutisht dhe vëmendja ishte maksimale. Policia e shtetit është kryesisht bashkë me mekanizmat e saj në radhë të parë për parandalimin e dhunës, më pas për trajtimin e rastit, si dhe marrjen në mbrojtje të viktimës së dhunës familje. Absolutisht, policia e shtetit bashkëpunon me koordinatore vendore të bashkisë, konform ligjit, zbaton të gjitha procedurat ligjore dhe bashkëpunon jo vetëm me koordinatore vendore, por me të gjitha institucionet e tjera ligjë zbatuese. Në mënyrë të tillë që të realizohet sa më mirë trajtimi një rasti dhune, marrja në mbrojtje e viktimës, ashtu si që përmendi edhe Ani, ndryshimet e reja ligjore, absolutisht kuadri ligjor ka sjell një përmirësim, ashtu si që dy vite më parë solli në vëmendje urdhrin për masa paraprake mbrojtjes me njëhershme të cilën e nxjerr shefi komisariatit, që për rastet dhe jo gjykata në këtë rast, që mos kishte procedurat, për mos u zgjatë procedurat, domethënë ky ishte një Po, është në favor të mbrojtjes së viktimës, sepse në këtë rast, në rastin e një rasti që është shumë urgjent, do më thënë shumë i rëndë, atëherë shefi komisariatit në përmjet të këti urdhri, pasi bëhet vlerësimi gjithmonë, pasi bëhet vlerësimi riskut. Sepse bëhet vlerësimi riskut, në bashkëpunim me koordinatoren, njoftohet se kush janë gjithë aktorët që do marrin pjesë në trajtimin e rastit, del ky urdhri mbrojtjes për masa paraprake të mbrojtjes mirënjohshme dhe më pas ky urdhër kalon për brenda 48 orëve për vlerësim pranë gjykatës shkallës parë Fier. Por kjo është një mas, një mundësi që i jepet policisë që t'i ofrojë një ndihmë më të mirënjohshme viktimës. Sepse është urdhri edhe në moment pa dalë, do më thënë, ndërkohë që s'kemi vendim gjykate, ky urdhër është i vlefshëm. Është i zbatushëm, i njoftohet koordinatorët, sepse primare është marrja në mbrojtje e viktimës. Absolutisht, policia në çdo moment e ka bërë, vazhdon të bëjë, i trajton me seriozitet, me prioritet të gjitha rastet e dhunës familje. Duke marë rastet, do më thënë, në nxjerrjen e urdhrit, e këtij urdhri, në plotësimin e kërkesës padive, dhe në referimin e rastit, në procedimin e autorit, që absolutisht që autori, asnjë autor, dhuna është krim, asnjë autor nuk duhet të ngelet pa ndëshkuar. Dhe referimin e rastit duke marrë edhe në rastet shumë të rënda arrestimin e autorit dhe procedimin e tij dhe referimin prokurorisë. Nëse të pjesë. Disi duhet të shtojnë në të shka në basë e keletës, më falë në qofë se ju nuk barua. Me që jemi të ligje dhe qëfar bën policia dhe qëfar bën në bashkia. Në dy vit bashkit, ku ne dhe tani kemi qënë të pranishme dhe kemi realizuar pjesën e kryesore të projektin në fjalë, kemi konstatuar diçka që me siguri edhe Ngeleda, edhe Natasha, edhe aktorët të tjerë lokal është evidente. Flasim për një përmirësim cilësor të legjislacionit i cili ka në qendër mbrojtjen e gruas, viktimë të dhunës, mbrojtjen e fëmijëve dhe një komunitet dhe familje në paqe, po. Që kërkon të zhvillohet dhe të japë secili kontributin e vet. Çfarë ndodh? Ligjet janë shumë të mira, por
sa është siguruar infrastruktura që ligjit të zbatohet? Në këtë pikë, kemi konstatuar mangësi. Dhe në që se aktet në ligjore nuk marrin për sipër që në një kohë që qeveria e quan të mundur të realizohet infrastruktura që të përmirësime ligjore të realizohet për infrastrukturë. Atëherë ja çfarë ka parasysh, faleminderit që më pyesni. Ka një mangësi në ekipet që merren me çështjet e dhunës në familje dhe dhunës së vazhdimore, pra me mbrojtjen, dhënien e shërbimeve, gruas së pasdobjes, pas pas denoncimit. Pra, domethënë kemi dy faza, kemi ndërgjegjësimin që ajo mos të ndodhë dhe shoqëria kur ka ndodhur. Ajo ndodhi. Atëherë, për atë gruan në gjithë strukturat, aktorët lokal, shoqëria civile, bashkia, policia, gjykata, prokuroria, drejtoritë shëndetësore, drejtoritë arsitore janë të detyruara në të lidhura me një të mirë për viktimën. Çfarë ndodh? Kemi konstatuar që në përshkolla ka një psikologe për 2000 fëmijë. Një mungesë të thekshme të psikologëve. Në polici diku ka 2 psikologe, diku ka 1, ka bashki ku 1 psikologe, kur ka raste, se raste ndodhin në mënyrë të vizë, po. Fizikisht nuk i përballon dot, që edhe në mes të natës kur ndodh, ajo të jetë e pranishme për të ardhur në ditë. Nuk ka punoj social, punoj si social në vojnë, dhe një shqesim tjetër që unë duha të angrejtë me siguri edhe Natasha dhe Enkelejda, jemi të një mundije, do të dhe ju. Ligji është shumë progresiv kur kërkon që buri dhunues të dalë nga shtëpia dhe në shtëpi të ngelet gruaja me fëmijët. Ku shkon buri dhunues, ku shkon? Normalisht duhet të gjejë një streh për sa kohë gruaja ka një urdhër mbrojtje që ai mos ia afrohet shtëpisë sipas pikave që cakton gjykata. Do të shkojë te nëna, te thafërmit, më tepër të thash, një miqtë të tij shokët e tij. Sa kohë do rri atje? Po merrin në mbrojtje edhe burrat në këtë. Po pas, vetëm gat. Në mbrojtje jeni ju jeni një burr. Unë jam e sigurt që ju jo vetëm që jeni në këtë kategori, por jeni flamurtar dhe partizan i kauzës tonë. Këtë nuk e kemi diskutim. Por në fund të fundit, a je dakord me mua që edhe buri dhunues është në vetvete një viktimë? Buri është një viktimë, ai që dhunon, sepse është një viktimë e një mentaliteti që ka do të thoshë një mendje e sëmurë, vjen nga një familje ku babai i tij ka dhunuar ndër dhe eksperienca të tilla që ndoshta ka ndërtuar. Ai në fund të fundit është në shtetas i Shqipërisë, është një antar i shoqërisë dhe ai njësoj si kërkojmë të ofrojmë mbështetje grave dhe vajzave, t'i reintegrojmë, t'i rehabilitojmë në shoqëri, edhe ai ka nevojë për shërbime psikologjike etj etj. Unë shpresoj që ligji kur të nxjerrë aktet në ligjore ta ketë të parasysh, sepse ne si shoqëri nuk jemi të interesuar të prodhojmë në thonjza në këtë mënyrë vjedhës të ardhshëm, kriminalë të ardhshëm, njerëz ndacak të ardhshëm, sepse një burr i cili nuk ka ku të fusi kokën mbasi duhet zbatuar ligjin dhe unë duhet të atë dalë nga banesa. Ai ku do shkoj? Por ndoshta andaj duhet edhe pak ndërgjegjësim në këtë pikë. Infrastruktura. Kjo është infrastruktura e munguar. Jo, ndoshta ja pyetje tjetër, nëse do të rrapnitet më gjatë. Unë doja të ndalesh pak tek pjesa viktimë të dhunës familje, sipas ligjit nuk konsiderojmë vetëm gratë dhe vajzat, por konsiderojmë edhe burrat që dhunohen nga një antar i familjes, qoftë në bashkëshortet e tyre apo nga në marrëdhëniet motra apo vëllezër. Bashkia e Thjerit në fokus ka të gjithë personat që janë të dhunuar ose që kanë përjetuar një formë dhune, nuk kanë ngelur pa mbështetur, as burrat apo që janë dhunuar në marrëdhëniet familjare apo në marrëdhënie të tjera. Por janë rastet shumë të rralla dhe numri është shumë më i ulët i rasteve të raportuara të burrave të dhunuar. Nëse do të ndalemi tek se është fjala për burrat dhunues që dhunojnë gratë, që ushtrojnë dhunë në familje ose dhunë me bazë gjinore sepse në këtë moment e kemi fokusin këtu, sepse ligji që po flasim
I drejtohet kësaj kategorie, që buri dhunues apo dhunues të dalë nga banesa. Edhe groja, kemi patur raste ku dhunues është edhe bashkëshortja, edhe motra. Kjo është një mas ndëshkuese, domethënë ndaj burrit për veprimet që ai ka bërë, në veprimet që ai ka bërë si mas, tani ligji parashikon që ta nxjerr nga banesa. Se ku do shkojë dhunuesi? Në rastet kur është groja dhunuese e burrit, groja del nga banesa? Edhe gruaja absolutisht po, është një lloj dhunues viktim. Po në qoftë se fëmijët janë dhunuar edhe nga nëna, atëherë fëmijët do rrinë me babain. Ka një tjetër që është mund të them të sqarësoj një situatë. Atëherë ligji përpara se të bëheshin këto përmirësime për të cilat po flasim, nxirrte gruan dhe fëmijët për ta shpëtuar nga dhuna dhe i çonte në një strehës që e menaxhonte shoqëria civile, i çonte në qendrën kombëtare që është në Tiranë, i çonte te qendra Vafra, sepse Shqipëria edhe pse është ka ratifikuar konventën e Stambollit, që e detyron me një dispozitë të posaçme që për çdo 100 mijë banor të ketë një strehës për gratëdhuna, nuk ka kushtet financiare të detyrojë këtë dhe po e bën këtë vit pas viti. Pra, gratë e fëmijët largoheshin nga shtëpia. Atëherë tani është ndryshuar kjo gjë. Tani duhet dali buri nga shtëpia dhe ligjet ka një atë të përshkruar në këtë kategori. Të dhomojnë gratë, të thënë kjo është rasti. Ligji mbi masa të gjithë në familje, ky ligj është duke pasur parasysh situatën kur gratë ikin, tani ligji thotë duhet ikin burrat. Natasha dhe Hereda kanë përqasje të drejtë kur thonë që nëse gruaja është dhunuese, do t'i ka, edhe pse ligji largon dhunuesin, në rast se ajo është me statusin e dhunuesit, është vlen e njëjta gjë. Natash, nuk e di, do doja të bëja një pyetje. Në rastet kur burri dhunues largohet nga familja dhe gruaja me 1, 2, 3 apo më shumë fëmijë mbetet në banesë, cila është masa që merret për të rehabilituar këtë familje, marrin ndihmë sociale, si vazhdojnë më pas? Në momentin që burri mund të jetë edhe shtylla e shtëpisë për sa i përket anës ekonomike, si të ardhur financiare dhe pse është dhunues. Kjo është një masë që është masa më e re që ka ndryshuar në ligjin e dhunës në familje, në ligjin 96-69 për dhunën në familje në marrëdhëniet familjare dhe të tregoj me sinqert nuk kemi trajtuar asnjë rast me ndryshimin e ligjit të ri sepse s'ka asnjë javë që ka ardhur në që është vendosur në fuqi dhe ka kaluar në fletoren zyrtare. Por duke respektuar aktet nënligjore, atëherë duke parë dhe eksperiencat e mëparshme, ekzistojnë programe rehabilitimi për dhunuesit në nivel kombëtar. Për fat keq bashkitë nuk e kanë të përvetësuar edhe nuk kanë një eksperiencë të tillë në marrëdhënie me dhunuesin, por të gjithë dhunuesve nga eksperienca e mëparshme i vihet në dispozicion numri i linjës kombëtare të Këshillimit për Burra dhe Djem. Edhe në masat që lëshon gjykata nëpërmjet urdhrit të mbrojtjes i detyron dhunuesit që të bëhen pjesë e këtyre programeve rehabilituese, qoftë online apo duke i nënshtruar, duke i frekuentuar këto programe, por për fat keq është një pjesë që në shumicën e rasteve neglizhohet nga ana e dhunuesve dhe nuk e preferojnë shumë si shërbim. Do shta lidhur me faktin që nuk është një shërbim i afërt me zonë ku banon, për shumë në bashkinë e Fierit apo në qytetin e Fierit nuk ofrohet një shërbim. Do shta dhe kjo është një ndër arsyet që nuk i detyron, sepse po të shkojnë programet ndodhen në qytetet të tjera në Tiranë, dhe frekuentimi i këtyre programeve ka një kosto, mendoj të papërballueshme për të gjithë burrat që ka një detyrim të tillë ligjor për t'i ndjekur dhe për t'i frekuentuar ato. Do shtoja diçka në këtë pikë që thot Natasha, që ndryshimet e reja ligjore bëjnë të mundur që në rast të se me një vendim në një urdhër mbrojtje është caktuar që burri të ndjekë një seancë rehabilitimi diku ku e ka përcaktuar dhe në rast se ai nuk e ndjek këtë, atëherë gjatë monitorimit të urdhrit do konsiderohet shkelje urdhrit mbrojtje. Dhe në këtë rast policia do veprojë dhe do ta procedojë penalisht dhunuesin për shkelje të urdhrit mbrojtjes. Për mos respektim të atyre masave. Të një vendim i gjykate dhe do ketë pasoja pastaj. Kështu që kjo në një farë mënyrë do ta detyroj, se si do zgjidhet fakti pastaj mundësi financiare apo jo, kjo ngelet për të diskutuar. Për të parë. Pani? Mund të shtoj diçka që unë
besoj, nuk shpresoj, po besoj që aktet nënligjore që do dalin në zbatimin në teren të këtyre risive që sa po përmendëm këtu, do të qartësojnë shumë gjëra që unë i quaj ta infrastruktura e duhur. Dua të sjell në vëmendje edhe një zhvillim pozitiv, i cili është ligji përfaqësuar i garanton viktimave të dhunës, vajzave dhe grave një ndihmë juridike falas. A është infrastruktura për ta bërë këtë reale? Mos ngelet një ide në letër? Ende të kështë. Do me thonë në disa nga bashkit, do në disa bashkit, kërët e bashkora, UNDP-a, ka ngritur këto qëndra, ku ka juristët e duhur të cilët pagohen prej saj, për të dhënë grave dhe vajzave ndihmë juridike gjatë gjithë procesit kur ato kërkojnë. Po ndërkohë Fieri e ka një të tillë. Fieri po thash, jo të gjitha bashkitë. Fieri e ka, disa bashkitë tjera e kanë, Vlora e ka, po jo të gjitha bashkitë. Është fjala për një nivel kombëtar, sepse çdo bashki është në të njëjtën situatë lidhur me zbatimin e ligjit. Nuk po themi një situatë me nivelin e dhunës dhe përpjekjet që bëhen për ta reduktuar ose për ta. Absolutisht, gjithmonë implementimi e reja është pak e vështirë që të. Por jo e pamundur, absolutisht jo. Do gjëja që duhet të them për të sensibilizuar gjithë aktorët është që gratë dhe vajzat duhet marrë informacionin e duhur në të gjitha kanalet e mundshme dhe ftoj në televizionin tuaj. Edhe burrat duhet marrë. Edhe burrat marrë që të dashura amike ka një ligj që u jep ndihmën juridike falas. Dhe që duhet ta përfitoni dhe ta merrni sepse nga bashkitë kemi kuptuar kur kemi folur me komunitetet grave për ndryshimet ligjore dhe kemi realizuar komponentin kyç të projektit ton, pra edukimin ligjor të grave të vajzave. Kemi kuptuar që nuk e din, kemi marrë vesh që disa gra dhe vajza kanë paguar juriste me një tarif të caktuar. Kjo është një rast që duhet ta sjell në vëmendje. Ana tjetër është një gjë që shpresoj të ndryshojë. Kur një grua dhe një vajz i drejtohet, ndjek hapat për të bërë divorcin nga puri dhunues. Do të thënë të gjitha përpjekjet për të krijuar një harmoni në familje kanë ndryshuar. Dhe atëherë e vetme rrugë e saj gjetë divorcin. Ligji i ri i jep mundësi gjykatave, të gjitha bashkitë e Shqipërisë, gjykatave të refeve, që të zgjedhin një grup psikologësh ose psikologësh, këtë grup ta shpallin në mënyrë transparente në website-in e tyre, në gjithë mediat e tyre të informimit, dhe ligji parashikon që ndihma psikologjike kësaj kategori do të jepet nga këta psikolog. Okej. Por kjo ndihmë jepet në një tarifë që ne i gjykojmë, si shëgjit civile, godja të prikur. Nështë të është të përbalueshme. Natasha, nuk në mos gaboj, që kara për 28.000 lekë të reja. Jo, në është të pak të vileve, në firëvar jo, 15.000 lekë të reja, deri në 25.000 lekë të reja. Atere mos përmëndim shifra, sepse shifrat me sa duhet të rëjoj. Është varë si të seancave, se të zani proces. Këtyre viktimave u meret një kosto. Ndërkohë që ne themi ndihmë juridike falas. Kjo është një rang. Ana tjetër që është goxha sensibël dhe sensitive, si që është e për shoqërinë civile, është që duke dhënë këtë mundësi psikologëve, që në zjetë gjithë në shërbim të tjilë, në bashkia tjilë, por shërbimet që mund t'japi bashkia, dhe shërbimet që mund t'japi shoqëria civile, se shoqëria civile ka shumë shoqata që merre me një ndihmë psikologjike për viktimat e dhunës në një proces gjyqi, dhe është një ndihmë që jepet falas nga shoqata dhe doftam duhet më kuptoni që kur një viktimë dhunës ka të bëjë me shoqëritë civile, ajo konfidencialiteti dhe besimi që ka është më shumë. Dhe ajo është më e hapur, është më e prirë që të bashkëpunojmë me psikologën dhe të gjejmë ca rrugë më efikase për të vazhduar procesin. Do shtatë mungesa e informimit për sa i përket por urdhri i psikologëve të Shqipërisë ka kërkuar, ka bërë një peticione, po ndërmerë hapat e veta që këj ligj rishikohet. Dhe unë mendoj që këj ligji, dhe psikologët, është kundër, shkon, nuk është në të njëjtë linjë si që janë përmbysimet ligjore që neve sa po ndamë në këtë biset. Dhe viktimat e dhunës janë
ndryshimi atyre në kuptimin e gjithë procesit, përgjithësimi i gjithë procesit është në qendër të gjithë të çdo gjëje. Ne mendojmë shoqëria civile, bashkia, policia gjithmonë kemi gruan dhe fëmijët në fokus që të gjithçka të shërbejë asaj. Unë mesazhin tuaj do doja ta merja në fund të kësaj bisede, do doja fillimisht nga Natasha, nëse do doja t'i bëje një thirrje grave vajzave, kryesisht viktimave të dhunës, cila do të ishte ajo për sa i përket mundësisë që ofron bashkia e Fierit dhe ju si drejtori përkatëse pranë kësaj bashkie për t'i dhënë një zgjidhje dhe për t'i dhënë fund këtij fenomeni. Atëherë asnjëherë nuk është vonë për të raportuar, për të denoncuar dhe për të larguar nga një jetë dhe nga një mjedisë me dhunë. Mesazhi im është të raportojnë, të mos heshtin, të mendojnë për të ardhmen e tyre, për të ardhmen e fëmijëve, sepse një familje që ka dhunë edhe fëmijët do të rriten dhe nesër kanë për dispozita që të bëhen, po edhe ata të dhunshëm në familjet e tyre të reja që do të ndërtojnë. Të krijojnë besimin në institucione, të krijojnë besimin në polici, në bashki, në shoqata dhe në institucionet të tjera, sepse ofrojnë shërbime, ofrojnë mbështetje, ofrojnë zgjidhje për viktimat e dhunës në familje, për fëmijët e tyre, edhe për të nisur një jetë e re pa dhunë. Mikelejt, për mos ta parë policinë si atë institucionin e ftohtë, si do t'i drejtoheshit viktimave të dhunës? Atëherë, edhe institucioni policisë këto vitet e fundit ka ndryshuar, nuk është më një forcë policore për ta parë siç, është shërbim policor në funksion të komunitetit, në shërbim të komunitetit, në shërbim të qytetarëve. Dhe ne jemi të angazhuar edhe nëpërmjet policimit komunitet, si me parandalimin, si dhe me informimin, si dhe me nëpërmjet specialistëve të punojësve në zonë, specialistëve të policisë në zonë për të qënë të pranishëm për të krijuar atë besimi komunitet, për të thënë që policia është këtu, jemi në shërbim të komunitetit dhe absolutisht kemi prioritet dhunën familje në mënyrë të tillë që të minimizohet, se dim, sa më shumë. Sa të mundet, ne do bëjmë përpjekje tona. Dhe absolutisht jemi të hapur në bashkëpunim me institucionet ligjzbatuese, që të bëjmë të mundur që viktima të ndjehet e sigur në momentin që troket në polici. Qytetarët mos trëmben nga policia. Mos të trëmbet, por të ndjehet i sigur, sepse primare e policisë është marrja në mbrojtje, ofrimi një mbrojtje viktimës. Në momentin që ne japim mbrojtje viktimës dhe vazhdojmë procedurat, njoftojmë koordinatorën vendore, marrim gjitha masat e nevojshme, thrasim dhunusin, marrim masa ndaj dhunusit, gjithçka tjetër, u bëjmë të ditur, duhet të prek çik atë që tha Ani, që nuk ka informacion viktima. Në momentin kur troket në dyert e policisë, viktimës i bëhet të ditur të gjitha shërbimet që asaj i, domethënë çfarë i ofrohet, ndihmë ligjore, ndihmë psikologjike, ndihmë mjekësore, edhe shoqatat që mund të operojnë për sa i përket. Nëpërmjet koordinatorës vendore, prandaj ne kemi detyrim që për çdo rast të dhunë të njoftojmë koordinatorën vendore, e cila ndërmjetëson dhe ofron. E rëndësishme është që ti themi stop dhunës, dhuna është krim që dënohet dhe absolutisht dhunuesit nuk duhet të ngelin pa undëshkuar. Në këtë duhet jemi të gjithë bashkë dhe komuniteti duhet në ndihmoj që të raportoj sa më shumë të raste, do më thënë. Nëse Enkelejda i bëri thirrje të gjithëve, paka shumë gjatë bisedës bashkë, ndale tek moshat e reja, tek vajzat e reja dhe tek ato që ndoshta janë prej e dhunës, do të kishit një mesazh? Patjetër, mesazhi im fokusohet tek brezi im dhe tek vajzat e reja, duke i thënë që të jenë sa më të informuara, të raportojnë dhunën, të mos heshtin, të ngrejnë zërin, sepse ne jemi këtu për t'i ndihmuar gjithmonë. Faleminderit. An, për ju? Unë do thoshja, mos keni frikë, dhuna, da ju është nuk është një çështje private, është një çështje e gjithë shoqërisë, mos keni frikë, nuk jeni vetëm. Ka një sër mekanizmash drejtori në ligjit, sepse do të gjeni zgjidhje dhe raportoni, denonconi. Shironi nga frika e dhunës, jetoni jetën tuaj në mënyrë të tillë që mos të dhunoheni, të jeni me dinjitet, të jeni pjesë shoqërisë, të realizoni ëndrat tuaja në jetën private dhe të jeni pjesë e zhvillimit të shoqërisë, të jeni pjesë patjetër integrale. Mos jeni të mënjanuara, të marginalizuara, sepse dikush
Nuk e di që dhuna shkri, nuk e di që ka liqë që e dënon, dhe juve duhet ta dini për të qërë pjestarit të dinja të shoqëris dhe nërna të mira për fëmijën tuaj. Falenderoj që ishte pjesë e kësaj bisede, sigurisht ftesa është e hapur edhe për bisedat tjera më pas, ndërkohë që me Natashën dhe gjithë faktorët e tjerë do t'jemi në firë gjatë gjithë kujet ditëve të televizionit. Faleminderit televizionit Kombi, faleminderit ty. Unë përfitoj nga rasti për të thëmë që Bashkia e Fierit, Natasha, gjithë aktorët e tjerë janë partnerët tanë në këtë nismë dhe në nismat më parshme dhe kemi një partneritet efektiv që shpresojmë që në të ardhme do të forcojmë më tej për një qëllim përbashkët, të reduktojmë dhunën në familje, dhunën në bazinore dhe të jetojmë, të kryojmë familje në paqe, komunitete në paqe dhe shoqëri ku të gjithë japin kontributin e tyre. Faleminderit, ju falenderoj. Rastin të falenderoj edhe më shoqatën Refleksionet, personalisht drejtoreshën Ani Ruçi, e cila e përmendi edhe vetë që është projekti dytë që implementon me Bashkinë e Fierit. Shpresojmë dhe urojmë të kemi bashkëpunime të tjera për të ardhur në ndihmë komunitetit, aq më tepër grave të dhunuara. Faleminderit. Faleminderit Angela që ishit pjesë e kësaj bisede. Faleminderit. Unë desha të shtoja edhe duke qenë në këto 16 ditë aktivizimit të luftës kundër dhunës familje, që ajo shpreja, motoja e që është si vjet për dhunën, është goxha do me thënëse, dëgjo, beso, mbështet, është ajo që i ofrohet viktimat. Dëgjojmë zërin e grave. Se mua, unë disha të atëllushe, ato ti ma e shpesë sa unë, edhe më përqenë që policia shme e shpejtë. Sigurisht e kërë dhe. Po, kjo moto i shkon për 7 projekt tonë, që kërkojmë të ndërgjegjësojmë, kërkojmë të informojmë, absolutisht, kërkojmë të edukojmë të bëjmë. Na bën të gjithë bashkë, nëse do punojmë gjithë bashkë. Sepse ka edhe raste që ne kemi konstatuar në dyhet bashki që nuk e besojnë që ka një nivel të tjilë dhune, mendojnë që është i frymë, po nivelli dhunës është, dhe jo i gjithë komuniteti dhe i gjithë shoqëria është e ndjeshme ndaj dhunës dhe jemi mbështetjen e vetë. Do mund të mbështesësh dhunën, do thot të bëhesh një katalizator i zhvillimeve pozitive dhe jemi këtu, jepe mesazhin moderator që kushdo që ka mundësi të mbështesi dhe të jetë aktiv për të reduktuar dhunën. Sigurisht, ky është mesazhi që ne transmetuam gjatë gjithë këtij emisioni. Unë ju falenderoj që u bët pjesë e kësaj bisede, sigurisht që do të mbetemi edhe në biseda të tjera gjatë ditëve në vijim, pse jo edhe për zhvillimin e të tilla projekteve edhe në vazhdimësi. Falenderoj edhe shikuesit e televizionit Kombi që na ndoqëm, do të shihemi në biseda të tjera. Faleminderit dhe miru pafshim.